Pa e ditur se kriza që ndodhej në horizon do të përfshin vendin shumë shpejt, digat u zbrazën dhe Shqipëria eksportoj sasit të konsiderueshme të energjis elektrike. është kjë përfundimi që del pas publikimit të bilancit të energjis nga Institutit Statistikave për tre mujorin e tre të vitit. Si pas instat, vendi eksportoj një sasi prej 323 gigavat për orë në harku në muajve korik shtatorë, thëndryshe 2.3 herë më shumë se në të njëtën periud të një vitin më parë. Shqidje e bolshme ndonë me qmime relativisht të ulta, erdi si pasoj prodhimit të lartë e energjiz elektrike. Në tremujorin e tret në vend du prodhua një sasi prej 1371 gigavat për orë energji nga 1280 që ishte në të njëtën periud të 2020-ës. Me gjithë prodhimin e mbar importi bruto i energjisë elektrike në tremujorin e tret të vitit, arriti vlerën e 975 gigavat për orë, nga 666 gigawatt për orë që ishte në të njëjtën periudhë të një viti më parë, duke shënuar kështu një rritje me 46.5%. Ajo që bie në sy është edhe rritja e konsumit në vend në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë, duke u rritur me 13.4%. Problematike si pas të dënave t'in statë mbeten humbjet në rjetë të cilat arritën vlerën e 323 gigawatt për orë duke shënuar kështu një rritje me 5.7%